Mes akuzave se ka një të dashur jashtë, një tjetër konkurente largohet nga programi. Pas një periudhe pushimi, pasi kishte kërkuar të qetësohej jashtë programit, Antonia u rikthye në emisionin e fundit të dashurisë. Ajo vendosi të ballafaqohej me akuzat se ka një të dashur. Meliku, I cili vazhdimisht thoshte se Antonia ka dikë jashtë, u shpreh se kjo është lojë e pistë e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Opinionisti Arjan Konomi përmendi faktin se konkurrentja nuk ka patur thuajse fare situata emocionale gjatë takimeve të saj dhe kjo shton dyshimet se mund të ketë një romans jashtë. Më pas ajo kërkoi të lërë programin për shkak të presionit televiziv duke thënë se nuk e duronte dot më. Thank you.